Përshëndetje të shikuesve të monitor, jemi në podcastin e ri, Business Plus, dhe kemi të ftuar zotin Akan Ajdini, drejtori përgjithshëm i Iute, ish Iute Credit Albania, apo jo, sa po keni bërë një rebranding? Po, sakt, faleminderit për ftesën një herë. Faleminderit ju që jeni i pranishëm. Atë, do flasim pak për Iute Credit si, ose Iute, në falni për shprehin që kemi krijuar, si modeli par i një fintechu të afirmuar në tregun shqiptar. Në radh par, si nisi projekti i Iute këtu në Shqipëri? Atëherë, Iute nisi para 8 viteve, pothuajse në 2015-ën, ka nisur në një apartament 3+1, diku të rrugët Durrësit, nga një grup vajzash të dedikuara dhe shumë punëtore, në fakt, që ja vlen të përmendem edhe me emra, Bealba, Besa, Fabiola, Era, Elona, mos gabojmë, edhe disa vajzat tjera, më pas të bashkohen një djalë. Dhe kur nisi, ishte institucioni i vetëm mikrofinanciar i fokusuar tek kredive konsumatore, sepse deri në atë moment kishte institucione mikrofinanciare, pra institucione jo banka që jepin mikrokredi, por jepin kredi kryesisht biznesit vogël, SME, bujqësisë, pra kredi agro, dhe gjithashtu dhe konsumatore, por nuk e kishin në fokus vetëm kredin konsumatore. Ndërsa Iutja u krijuar si institucion mikrofinanciar që do jepte dhe do shërbente klient që janë individ që merrnin një pagë ose një të ardhur të rregullt mujore. Cilat ishin sfidat për të ndërtuar një model të tillë biznesi në Shqipëri? Pra, ju kur e nisët projektin tuaj, ofrimin e produkteve, ajo po themi tipari dalluese ishte kryesisht shpejtësia, kredi për një shpejtësia edhe komoditeti. Dhe komoditeti patjetër, por slogani e mbaj mend, kredi për sa minuta ka qenë? Shiko, para pak kohësh ka qenë për 7 minuta, dhe kjo me sa duket pas ka mbetur në mendjen e publikut. Kur nisi, kredia ofroje për një orë, pra për një orë mbyllej cikli nga aplikim deri në marrjen e parave. Interesante është se deri në atë moment në Shqipëri ishte pa konceptueshme që një kredi, flasim për kredi të vogla, pra kredia mesatare është rreth 60.000 lekë të reja. Dhe në atë kohë nuk e ofronte askush kredin të tillë që të merrej për një orë. Dhe këtu ishte edhe sfida, sepse ishte një ide e panjohur, po themi, për vendin ton, por duke qenë se Iute është kompani bi e një mëme që është në Estoni, pra me pronësinë 100% estoneze, Estonia është shoqëri shumë e zhvilluar digjitale, ku ka teknologjinë në themel të saj, atëherë dhe modeli i biznesit ishte i ndërtuar rreth teknologjisë, e cila do bënde të mundur që proceset dhe operacionet të ishin të tilla që kredia të jepi për një orë, në atë kohë, se tani jepet edhe në qast. Pra, dalim të koncepti fintech, apo lidhja me teknologjinë, çfarë roli dhe rëndësie ka teknologjia në ngritjen e një modeli të tillë biznesi? Teknologjia ka një rol thelbësor, por nuk duhet asnjëherë ta lëmë të paplotësuar me elemente tjerë, me elemente njerëzor, që janë stafi i Iutes, nga niveli më i lartë i menaxherëve deri tek stafi në deg. Dhe mund të themi që inovacioni teknologjik ishte pikërisht në të bërit një volumi kredish që është i konsiderueshëm në numër, jo në sasi para, apo në numër, pra në qoftë se mund të themi në ato kohë i jepeshin, po themi, rreth 2000-3000 kredi në muaj, tani është goxha më shumë, pra një numër i tillë bëhet i mundur vetëm nëse sistemet hynë në lojë dhe ndërveprojnë me njëri tjetrin, duke nisur nga një parim i thjeshtë siç është komiteti i kredisë, që ose kemi të parasysh që ka çdo institucion financiar ose bankë, që janë një grup njerëzish që mblidhen në një tavolinë, diskutojnë o kush është filani, çfarë të ardhurash ka, çfarë spenzimesh, çfarë mendoni ju për këtë, çfarë thot raporti nga regjistri i kredive i Bankës së Shqipërisë. Pra, një institucion tipik financiar ka një diskutim mes njerëzish. Në tavolin. E qartë. Maksimumi online kur s'kan tavolin, po flasin. E qartë, po është një proces burokratik i domosdoshëm. Nuk mund ta quajmë burokratik, por është një proces me element fizik, njerëzor, dhe ju të dallonte sepse në këtë pjesë, pra në pjesën e vendimarrjes,
Jo në pjesën e njohjes klientit, e cila se zbën kishte një person përballë që në atë kohë që e bën identifikimin, por në pjesën e vendimmarrjes vendimi merret në mënyrë automatike nga sistemi shumë shpejt. Duke eliminuar ato kohët e kur do mblidhemi, sa do mblidhemi, po ky kush është etj etj, që bën të mundur dhe shpejtësinë në një farë mënyrë. Ai qartë. Pra e nisëm diskutimin duke folur për risit që solli Iute në tregun financiar, por ju jeni të vetëdijshëm që jeni përballur me një perceptim në përgjithësi mjaft negativa. Ka ekzistuar gjithmonë koncepti që është një institucion shumë i shtrenjtë, keni parasysh përkufizimet, dhon shark, këta që duan të rrjepin njerëzit, e kjo parasysh. Si keni arritur ta menaxhoni këtë lloj perceptimi negativ që ka krijuar ndoshta edhe, po themi, edhe mjedisi mediatik deri diku? Shiko, në fillim le të themi që është e vërtet që normat e kredive që Iute ka ofruar në atë kohë për një pjesë të madhe kredive dhe tani për një pjesë më të vogël të kredive kanë qenë më të larta se normat që ofrohen në sistemin bankar. Këtu nuk mund ta mohojmë këtë gjë. Por nuk kanë qenë aq të larta dhe aq të rënguese edhe në vlerë absolute parash, edhe në çfarë paguan klienti mbrapsht, për të ngritur atë, po themi, imazh që u ndërtua nga kryesisht disa portale. Dhe më pas replikojnë nga tjerë. E rëndësishme është që vetë klientet, individet, njerëzit vazhdimisht sqaroheshin edhe i shpjegoj shumë e parave që merë, shumë e parave që këthen, sa ishte kosti, dhe vetëm më pas procedoj me kredin, dhe numri i madh i klientve që ka ardhur në rritje muaj mbas muaj, vit mbas viti, deri sot kur ne numërojmë rreth 60.000 klient aktiv, rreth 207.000 klient në total, pra aktiv plus ata që i kanë pasur një kredit dhe i kanë mbyllur. Me një portofol kredite rreth 55 milion euro, vetë këto numra tregojnë që ne kemi pasur të drejtë në mënyrën si jemi qasur klientëve dhe tregut, dhe produkti ka qenë i tillë që ka zgjidhur një nevojë për atë klient që ka aplikuar. Në qartë, pra numrat tregojnë që modeli juaj ka funksionuar. Patjetër, dhe nuk është një model i ri, pra asgjë nuk është pikë në Shqipëri. Në vendet e zhvilluara, edhe në Perëndim dhe në Amerikë, ekziston koncepti i kredisë së vogël, që është e shpejtë dhe e thjeshtë, dhe slogani Iutes për të kthyer prapë ke fillimi, ky ka qenë kredia më e shpejtë dhe komode. Sepse përveç se procesoi në pak kohë, edhe letrat që duhesh marrë me vete nuk kishin voluminoze, siç mund të ishin në banka për shembull. Dhe numrat i kanë dhënë të drejtë këtij modeli, sepse grupi i klientëve i cili është shërbyer në Iute ka qenë dhe është një grup klientësh që zakonisht është refuzuar nga bankat. Ose ka pasur shumë të vështirë për të marrë një kredi për banka. Dhe në këtë drejtim, Iute ka bërë një punë shumë të mirë për sa i takon aksesit në financë. Duke pasur dhe klient që kanë ardhur për herë të 10, 15. Edhe ka pak klient që kanë marrë dhe mbi 25 herë kredi. Pra nuk vjen një klient qofse nuk kishte një vlerë ke ajo që blen ose ke ajo që bën. Një qartë. Ju keni një background nga sektori bankar, jeni një bankier pastaj transformuar në menaxher të një institucioni fintech. Ku ndryshon kultura e menaxhimit të një banke me një institucion financiar jo bank, specifikisht modelit fintech? Tani në fillim do ta them që edhe pse kam punuar në bank, unë kam pasur fatin të jem në një bank që ka qenë ndryshe nga bankat e tjera, flas për ProCredit Bank. Një bank mjaft dinamike, mjaft e orientuar ndaj mënyrës direkte dhe të thjeshtë të bërit biznes. Dhe nuk mund ta fus veten te grupi i bankierëve tradicional. Madje bankier është fjalë e përgjithshme, unë e konsideroj veten ekspert kredie, jo bankier. Se edhe banka ka shumë elemente brenda. Më pas në bankën ndërkombëtare tregtare kam punuar rreth 5 vjet. Ajo po ishte bank tradicionale. Dhe ndryshimi më i madh është në, shikon, ndryshimi kryesor është në mentalitet, pra mënyra se si merren vendimet, sa kohë zgjasin, sa stërhollohen ato mbledhjet e gjata,
Por nëse do ja vë, nëse do vë gishtin diku, aty ku ndryshon një fintech nga banka, është që në fintech analizohet procesi në një mënyrë shumë kritike pozitive. Mm-hmm. Pra, për çdo produkt ka një proces, si fillohet, ç'a bëhet më pas, ç'a bëhet pastaj. Dhe nëse nuk shqetësohesh ndonjëherë ose shqetësohesh shumë rrallë për ta hapur këtë proces në tavolinë dhe për ta parë, ore kjo hallka duhet hequr, duhet mbajtur, duhet automatizuar, apo duhet lënë siç është, atëherë gjërat rrin siç janë. Dhe në qofë se do e them me një fjallë, këtë do thoja, që besoj, unë ka kohë që jam shkëputur nga bankat, besoj që në banka është kjo lloj frime ose qasi që gjërat rrinë si që janë për një kohë më gjatë. Në i qertë. Kurse këtu ndryshen shumë, qertë, shumë. Për, ndryshimi është ndryshimi pak më nga dalë, që edhe më njërë dhe pak më i vështirë. Por, është fakt që teknologjia po luan një rol në rritje në gjitha segmentet e tregut të shoqërisë, në qovë se ju dikur mburëshit me faktin që kërkonit një numër minimal dokumentash dhe procesonit kredina një afat të shpejt, sot jemi në atë fasë që nuk ka fare nevoj për pranim fizike të klientit pa. në mjediset tuaja. Pra, edhe identifikimi fillestar, edhe aplikimi deri në fazën e fundit të nënshkrimit të kredisë, pra bëhen në distancë, në rrugë elektronike. Tani, në këndvështrimin tuaj në të ardhmen e afërt, si do të ndryshoj teknologjia dhe rritja këtë famshmit brezi zë, kulturën e shërbimeve financiare në vend? Do e ndryshoj rrënjësisht, mendoj. Brezi ri, ne shohim vetë me fëmijët që kemi, me njerëzit që kemi përreth, janë moshë këtë gjama më ere, janë gjithë kohës në celular. Dhe do duan dhe do mbarojnë çdo punë të mundshme nga celulari. Se edhe teknologjia ose shërbimi, më thënë, qasja digitale, kjo është të mbarosh çdo punë nga smartphone-i, pa radhë edhe pa letra. Pra çose do përkufizohet çfarë quajmë digitale, ka tre elemente. Një, nuk ka pranim fizike në një sportel, pra nuk takon dikëti për të mbaruar punë. E dyta, nuk ka letra në mes, stilo laps, letër, këto janë gjëra që takojnë së shkuarës, siç shohin papiruset e Egjiptit tani. Dhe e treta është të mbarosh punë nga celulari ose kompjuteri i zyrës ose një tablet. Dhe brezi i ri që tani është mësuar të porosis, po themi një vakt, një hamburger në celular. Celulari është edhe aparat fotografik, edhe madh degërhitjen për shembull. Ka shumë elemente. Po, janë device që monitorojnë shëndetin, e qartë. Lloj-lloj, domethënë, kështu që është do e përqafoj natyrshëm të operuarit me celularin. Sikur se do e ketë shumë të papërshtatshme të shkoj të mbaj radhë, të flas me një person në sportel, këto do i duken gjitha gjëra, dhe edhe ne, edhe mua, faktikisht, kur shkoj dhe mbaj radhë në një bank për të mbaruar një punë, thëmë, bo, unë bas gati gjysëmore. Jo, merë numrin, jo, prit, jo, shko atje, do kthesh, do parkosh, kështu që të gjitha këto do eliminohen, dhe kanë filluar të eliminohen edhe nga një pjesë e bankave që janë më të zhvilluara se të tjerat, duke ofruar aplikacione smart banking. Dhe nëse brezi i ri e përqafon i parë dhe do duhet kryesisht të operojë kështu, po themi moshat e tjera do kenë mundësi zgjedhje këtë ose tjetrën, edhe unë them ato do të përqafojnë mënyrën të operuarit nga celulari. Modeli juaj ka rezultuar i suksesshëm kryesisht tek kredia, tek mikrofinanca, ndërkohë në vitet e fundit ka një interes në rritje në segmentin e institucioneve të pagesave, kryesisht parasë elektronike. Tani, duket deri diku paradoksale, ky lloj segmenti është ndoshta ende pak i nënzhvilluar, krahasimisht me tregjet të tjera. Si më ndoni cilat janë potencialet e institucioneve të parasë elektronike dhe të teknologjive të reja në shërbimet e pagesave? Kudo që ka një krizë ose një mosvillim, automatikisht potenciali është i madh. Çështja është sa kohë do duhet që ky potencial të shqirohet. Në Shqipëri vetëm në harkun e 2 viteve të fundit janë licencuar ose janë bërë pjesë garës rreth 8, po themi institucione, po i qim lojtar në fushë e pagesave elektronike, që o të thotë thjesh për publikun. Në qofë se sot dhe mbajnë para cash në kulet, ose kemi një kartë krediti apo debiti,
e ardhmja, e cila ka filluar që tani të shihet në vendet tjera, si që janë Suedia, Norvegjia, po dhe në Kinë, ku pagohet totalisht me aplikacion. E ardhmja do jetë që nuk do nxjerrim më lek nga xhepi, as nga kuleta, as kartën zë e përdorim, do zgjas më shumë karta se keshi fizik, por do kemi edhe ato në celular. Pra, ne, Iute, ka ndërtuar Iute Pay, që është kuleta digitale ose kuleta elektronike, në përmjet të cilës kushdo, pa pasur me rakun që i ka harruar kartën në shtëpi ose i ka harruar lekët ose i ka në bankë ose në llogari tjetër, mund t'i kalojë atë llogaria e Iute Pay. Dhe prej këtu do paguajmë në një dyqan, në një bar kafe, duke skanuar një kod QR. E qartë. Duke i transferuar para njëri tjetrit. Pra unë kam ti 5000 lekë borx, do t'i çoj në sekond. Në fakt janë disa institucione që po e bëjnë, se këtu nuk do e bëjmë reklamë shumë jote, e qartë, ju po e bëni për tregun. E qartë. Po flas se si do jetë ardhmja, pra e ardhmja do jetë që kjo që është do jetë masive. Dhe do i përfshi edhe aty nga moshat më të reja në fillim, pastaj të tjerët, dhe është një zgjidhje shumë komode që kemi filluar ta shohim në Europë perëndimore, kryesisht vendet skandinave. Dhe do vi në Shqipëri si thash, por çështja është se kur, pra sa e lehtë ose sa e vështirë do jetë të thyejm akullin dhe të besojmë këto mënyrave. Në çfarë? Së fundmi si e shihni të ndërtuar modelin tuaj të biznesit mes mikrofinancës edhe pagesave? Si do të jetë një Iute ose një kompani e modelit Iute, jo domosdoshmërisht Iute në arkun e 4-5 viteve të ardhshme? Po, janë të ndërthurura, sepse presupozohet të krijohet një ekosistem ku klienti është i qendër dhe sa herë ka nevojë për financime ose për para, bën një kërkesë dhe i merr ato në një kohë shpejt, sidomos nëse është një klient që është i njohur për institucionin, nuk ka nevojë të kalojë procese njohje të tjera. Më pas të para që merren do duhet shpenzohen dhe pak a shumë është puqja e dy mënyrave si ti marrim parat dhe si ti shpenzojmë, duke mbaruar të gjitha këto procese vetëm nga celulari. Them që kjo do jetë e ardhmja e cila unë parashikoj mbas 5 viteve do filloj të konfigurohet qartë. Deri atëherë do jemi duke e provuar, duke testuar, duke ftuar grupe të ndryshme, njerëz që janë kaqëm të përqafojnë, po të jap një vlerësim kështu me prafërsi. Do shikojmë që mbas 5 viteve do jetë mënyrë zakonshme të paguash një bar kafe, duke bërë një pip me celular ose në market. Tjera. Zotë Ajdini, ju falenderoj. Faleminderit edhe një herë.